Kan kaluar 46 vite nga ekzekutimi i poetëve Wilson Bloshmi dhe Gens Leka. Në ndër të veprës së martirëve, Instituti Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit ka organizuar një ekspozitë 46 vite nga ekzekutimi i poetëve. I pranishëm në këtë aktivitet, Presidenti i Republikës Bajram Begaj u shpreh se Wilson Bloshmi dhe Gens Leka janë dëshmorë të fjalës dhe mendimit të lirë. Me lejonit vlerësoj këtë nisë për të nderuar figurat e Wilson Bloshmit dhe Gens Lekës, që janë ende një nga brengat në ndërgjegjen tonë kombëtare. Fatkeqësisht, historia nuk mund të zhbëhet, por ne kemi detyrimin qytetar të nxjerrim prej saj mësimet e duhura. Ndryshe, ajo mund na dëshkojë duke u përsëritur. Në kushtetutën tonë ka një kapitull për të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Ato konsiderohen të pandashme, të patjetërsueshme e të padënueshme dhe qëndrojnë në themel të gjithë rendit juridik. Për që këto drejta të mos sënohen kur, shoqëria duhet të ndahet një herë mirë nga e kaluar. Shqiptarët duhet të mësojnë dhe të reflektojnë më shumë për këtë periudhë, e cila ende dhe sot fatkeqësisht i ndan shqiptarët në ata dhe ne. Libri është i pajisur me shpjegimet poezisë që do ta ndihmojnë lexuesin, sidomos nxënësin, për ta kuptuar thellë poezinë Bloshmi dhe Leka, për të asimiluar pikërisht këto koncepte. Ky është dhe qëllimi ynë, ta nxisim mendimin krijues në përshkolla, sepse vetëm kështu mund të ndihmojmë fëmijët të bëjnë zgjidhje inovative drejt humanizmit dhe drejt paqes. Duke i njohur pra këto poezi, fëmijët të mund të kuptojnë dimensionin e kohës dhe të shkojnë drejt paqes. Në komunizëm nuk lejohet të ishe i dëshpëruar, nëse ishe, nuk duhet ta shprehje, nëse e shprehje, duhet të prisi akmarin e shtetit dhe shteti u akmor, ndaj poetëve Wilson Bloshmi dhe Gens Leka, i dënoi me pushkatim për vargjet e tyre të vërteta. Ekziston një shprehje sipas të cilës, nëse e do njeriun, lere të lirat. Por diktatura dëshmoi se nuk e donin Wilsonin dhe Gensin, andaj nuk i la të lirë, por u arrëmbeu egërsisht atë. Ata e dinin mjaft mirë se poetët mendonin ndryshe, ishin antisistem. Dhe për këtë qëndrim të shprehur përmes poezive, ata quheshin të fajshëm, por ishin krejt pa faj se nuk kryen asnjë veprim kundër regjimit. Në ndër të dy poetëve, është ngritur një memorial bronci në qytetin e Librazhdit.